friends, welcome back and happy Wednesday. Today it's Vlogmas Day 3, December Day 3. Wow, po shumë e kalu. Po fillojmë edhe me një vlog tjetër today, pa humbur kohë, po fillojmë. Wait, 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 today e kom vesh këto me candy, me snow, snowman, reindeer, edhe që kjo kom pëlqy, nuk ka vesh një majic me sa, me këtu kështu dhe ja ku jemi edhe këtu. Dhe ku po dojmë me dal, tani me shku përsëri deri në Jumbo për me ble që ato gjërat, shiritat, për shkak se më ka met bredhi pa përfunduar, por së pari po vendosim day 3 advent edhe pju kallëzoj të aty kom vendos do candy edhe kështut. Okej, advent calendar day 3. Shiko, e kemi ma një bombone tjetër këtu edhe të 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 day 3. Wow, 3 ditë u bon të dhjetorit. Okej, ja ku janë edhe qëtu, s'po di, qështu të po i lu, candy, për shkak se ka këtu candy edhe kjo këtu, por edhe qëtu i kam vendosur dy candy, sepse ka candy edhe këtu, edhe kështut. Por, s'po di qëto qështu, a mi vendos edhe qëtu mrapa. Në dy copa, s'po di. Edhe këtu, edhe këtu. Candy, candy, candy crush, candy, candy crush. Okej, qështu t'i kam vendosën. Edhe qështu t'po duket. Bukur! Shiko se çfarë kohë është e keqe. Është si vranët, por kam thonë edhe si shi. Por që nuk e di. Shiko, jam në Jumbo dhe i mora që të dyja, e shoh. Shiko se sa të bukura. Tani kemi komplet për me kry bredhin. Po më pëlqejnë qëto pjata për në shtëpi, por s'po di jam edhe me kësi zile, me këto edhe me qito qështu. S'po di jam i marr. Mua kjo po më pëlqen shumë, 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 shumë po më pëlqen. Dhe janë shit gati krejt. Ka edhe big të mdhajat. Big, këto tjera kështu. Edhe këta me, po shumë bukura. Okej, ja ku jam këtu erdha në shtëpi, bëra një dush edhe ja ku i preva flok, kështu që ja ku jam këtu. Tani isha në atje Jumbo edhe i mora qëtu që të dyja, dy copa. Ah! Dy copa i mora, dy copa. Edhe tani kemi taman për me i bo bredhin e pastaj vazhdojmë edhe me dekore tjera. Kështu që të shohim. Okej. Okej, ja ku kemi met këtu për gjysë, por une pak po du ndoshta me ngri ma nalt qështut. Me qështut. Edhe me bashku pastaj me atje të këqyrim si pja bojmë qëtu. Okej, ja ku është kështut. Sa i përket shiritave, vetëm kanë përfunduar edhe është e gjithë edhe andej, kështu që gjithë andej duket e kuqe. Që kjo që tu nuk kom ra për një fije që ndej, edhe knjena vetëm ka përfunduar, kështu që kështut. Okej. Shiko sa bukur po duket. Tani do të vinë lulet, do të vinë fjongot dhe do të vinë në fund edhe topat. Shiko, Tani pas këtyne vendosa këtu lulet edhe këtu lulet këtu, të kuqe, edhe këtu që atje në maje, duhet mi rregullu dhe tani fillum edhe topat e mdhenj. Kështu të të shohim si do t'ja bëjmë. Një mas pari këtu pak ma të mëdhajat, nga këtu e këtu, pastaj këtu një pjesë këtu dhe këtu të voglat andena. Të vazhdojmë. Shkoj të duhet qështu edhe qështu. Ja dhe ku është finishi! Jeu! Okej, ja ku e kemi vendos edhe kështut. Bredhi jon this year ishtë është modern edhe është shumë moderna, është shumë glamouros dhe kështu pra. Shiko, i kemi këtu kështu, që kjo pse ka ro, nuk po muj me kuptu qështu, në qaq e gjatë koka. Po qështu në nalt, edhe ma poshtë, po duket së bashku me kjo. Shiko, ja kom qitë edhe fjongot, ja kom vendosën edhe kështët, shiko, ja kom vendosën këtu, topat, dy lloj topa të kuqe dhe si vetëm edhe të kështu, edhe qëtu një dy copa, s'ka katër më duket janë, të po, shiko, një, dy, tre patëm atje, qëta e kom vendosën qëtu, mos po dija me hek pi qëtushit me vendos dikun tjetër, engjujt janë, këtë edhe this year, oshe, këto engjujt e bukur për ta rregulluar pakës, për ta humbur, po këto po rinë fantastike. Komplet janë tri copa mbrenda. Komplet janë tri copa, bile që kjo poshtëm qëtu deri qëtu më ka ardhën. Fjongot bukur po rinë shumë. Kemi edhe këtu old, old, so old ornament. Shiko sa bukur, po ri fantastike dhe bukur. Kemi qëtu një berry edhe s'po di a mi vendos edhe dikun edhe disa lule të tjera shpejt e shpejt. Do më thonë qëtu dikun disa lule me topa dhe qëto e kom vendos. Qëtu, të që kjo lule qëtu, edhe bukur po duket. Qëtu duna me bo një dhurat, një si present, për mos mu duk që ato që atje, edhe qëto qështu me ja bo një si dhurat, edhe mi vendos disa tjera. Pra, kështut të shohim. Bukur, qëto duhen pakës me ardhë ma këndej, qështu dhe ja ku është bredhi jon. Bukur, edhe me bo dritën, shiko se sa të bukur janë. Ua. Shiko se si duket. Oh my God. Shiko që kjo se sa bukur kështu. Po ti a me i ma mbrenda. A i ma mbrenda pak. Dhe. Shiko. Wow. E bukur, shumë, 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 shumë bukur po duket. Shumë mirë. E gjitha njësoj, shkak se këtu e kam bo njësoj dhe bukur mirë. Edhe këndej ka pak ma të gjona, që për me m'dal. Ha, ka edhe gjyla, dekorime lule. Ku është edhe një, ku janë edhe një, dy dekorime që ku është kjo këtu. Dhe më thënë krejt ti, krejt edhe këndej ka tupa, edhe këndej, edhe ja. Kështu që ja tomorrow, ja next tomorrow, it's Christmas home tour. Me kështu. Nuk i kemi edhe gjylat e bukur të cilat i kam marrë tamam për këtë. Okej. Qështët, të paktën po e rritim qështu, ma këndej, shiko, fantastike. Coffee time. Kapiteni i kuqezimve Hamati. Po pim kafen edhe e kam rregullu bredhin dhe do t'ju tregoj sa po jemi vetëm. Coffee time. Pjesës së parë, Driloni Hamati, dueli mes këtyre dyve edhe një herë. Okej, ju kam thënë se do ta mbyll videon këtu sonte, pranë bredhit tim këtu të cilin e kemi bërë dhe çdo herë tani do ta mbyllim pranë bredhit, kështu sa herë të mundi. Gjithë ju që pëlqeni videot e mia bëni like dhe bëni subscribe për pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow me Vlogmas Day 4.